Jemi rrugës për të vajtur për udhëtimin tonë në Borç. Kjo gjëja e tërë që shikoni këtu është Borçi. Domethënë fillon shumë më tej, po thjesht nuk ka shtëpi andej dhe vazhdon që nga lagja e Xerokomit atje në fund, që është diku në anë të Bunecit, edhe del deri në fund atje, që është Çeparoj, nga kjo anë, edhe nga ana tjetër veti deri në kufi me Fterrën, kurse andaj mbrapa është në kufi me Kalasën e Delvinës. Është të rreth 50 km katrore i tërë me gjithë male me të gjithën siç është Borçi, por si shtëpi ka disa lagje kryesore që janë këto lagje këtu, duke filluar që nga Maja ndaj nga Kalasa e duke arritur deri poshtë në Xerokon, janë lagjet kryesore. Pra po të ikësh në këmbë nga njëra pjesë te tjetra, ka mundësi të jetë 7-8 km, 10 km mbas e kujt dihet. Ky vendi këtu përpara që shikoni ju quhet Sheshi i Mëlqinjës. Tani ku sheshi është ky atje apo çikun them duket se ky këtu quhet sheshi. Ka edhe këto lule të verdha këtu. Po e nisim rrugëtimin tonë të Borçit nga lagja e Xerokomit, që është lagja më jugore. Jemi aq poshtë këtu në Borç, sa që nga ana andej dalim edhe në plazhin e Bunecit. Mund të shkosh me këmbë, ka disa veta që e bëjnë me vrap, po të duash, ka disa veta se puna ime që vjen atje vetë çadrën e rrin në një muaj për çep. Atje s'ka as lokale, as ujë, as gjë, por është për vetëm ata njerëzit që duan ta bëjnë plazhin e tyre dhe udhëtimin e tyre në një mënyrë primitive. Sidoqoftë, kjo pjesa këtu quhet Xerokom, që nga shqipja lasht do të thotë vend i thatë. Edhe më përpara ka qenë një vend me shumë ullinj, me shumë gjëra, por në vitet 90 filloi u banua nga shqiptar të Veriut, të cilët erdhën nga zona veriore të Shqipërisë, edhe u alokuan këtu në jug të Borçit. Mbrapa meje ndodhet Guri i Preshit, një nga atraksionet më të bukur të Borçit, edhe është drejt këtu mbi vete, e kanë drejtuar sepse një herë në kohë kur kam qenë në vogël atje ka pat një lokal shumë të bukur. Edhe për fat të keq të atyre që kanë bërë një herë që dolën për peshk, përciti dinamiti në varkë edhe u vranë ata personat brenda atje, edhe u braktis ajo gjëja. Edhe kjo është historia e Gurit Preshit. Se jena vend i thjesht të bie fati të lindësh në Borç, edhe po spate shtëpi, po spate toka, po spate ullinj, po spate dele, të paktën mund të ikësh me vrap deri në Durrës, blen një pedalo me një 200.000 lek, e jep me 5.000 lek kora, edhe nxjerr lekët e tua dhe s'ke nevojë të punosh për botën, edhe të duket vetja jam në Borç, thua tani unë jam, po të marrësh një bark të tillë edhe pronar, apo jo? Jam pronar në Borç, në Borç, apo rason mund të jam, valla, para asht. Këtë kamperin kanë vënë këtu në anë të rrugës, kanë vënë një pasqyrë përpara se kisha menduar për kamperin tim, po në mënyrë shumë e bukur, s'ke nevojë as paguash asgjë, sjell kamperin këtu, rrit një vit rresh, po duash rrit 10 vjet për pushime në Borç falas. Okej, vetëm se duhet paguash kamperin. Vera po vjen avash avash, edhe jemi në ndërtime sipër. Edhe nga Ukraina, që nga Ukraina të bëjmë pushime në Borç. Jemi këtu me Marin Tepe. Me Marinin nga Borçi, i cili ka hapur një lokal, lokali jot, apo jo? Ka hapur një lokal këtu dhe shfrytëzon muajt e verës për të ardhur turistët e huaj. Sa vjeç je? Unë jam 37. 37, ku ke lindur? Unë kam lindur në Puk, kam marrë 6 vjeç. E mbamën të Pukën?
E mbaj më se kam shumë prapë, po. Nuk kam shumë normalisht pak. E ndjen vetëm borxhot? Shiko, si borxhot, e ndjen vetëm se jetoj këtu. Në fund banori borxh. Kjo është më e mira nga të gjitha. Ishte Marini, i cili ka lokalin këtu direkt potres një drejt vin në Xerocom, si e thua kësaj zone? Se kemi emra ndryshme, ne jemi Xerocom, sa i thon shkallë 2, çik më tutje, sa i thon Lagja shkallë. Sa i thon pasurës, sa i thon te kryqi, sa? Lagja shkallë. Kemi dhe dhoma plagi, pa tjetër. E dhoma nga të gjitha, si. Që bëjmë turizmi? Faleminderit. Unë jam Stefan Përbibaj, edhe për mendimin tim në zonën e jugut, Borshi është vendi më i preferuar dhe më i bukur. Këtu është përroj, dhja imaginare që ndanë shkallën me shkallën. Nuk e di sa diferenca duam të kemi, do më thënë se kontinentet ndahen, kjo dhe pse Eurazia një është, shtetet ndahen, qytetet ndahen, fshatrat një, ne dhe brënda fshatit e ndam edhe lagjin. Shkalla këtej themi dhe shkalla andej, dhja imaginare. Jemi në qendër të shkallës, të kësaj lagjes të madhe që mund ta ndash në disa mënyra të ndryshme. Jemi fiks në mesin e qendrës, e thamun se qendra nuk ka këtu kudo. Një vend është këtu këy. Banorët e kanë shtruar vet me pllaka atë sa mundet, domethënë këtu ke vetë shtruar, pak më andaj ke pastruar, atje ke me llaç, atje ke me gropa secili e shtron për vete, sepse në fund fundit biznese kanë edhe mendojnë biznesin e tyre. Por pak se kanë bërë ta gjëra, kështu që thjetër makina që mund të ikë me shpeci të madhe. Në këtë pjesë këtu personat zakonisht merren me hotelet, me dhomat në Tiranë, fakse hoteli nuk ka këtu, një ka apo dy, apo me restorantet që kanë, edhe japin çadra me qera. Jemi këtu me Arminin, i cili ka rreth 6 vjet që ka hapur një restorant në Borç. Përshëndetje Armin. Përshëndetje. Se zgjodhe Borçin hapësh restorant? Tani, ne jemi e kemi Shqipërinë konën, po ti duhet të mpjesësh, duhet të presim ne njerëz nga shumë vende më të vaja të zgjidhin këtë vend bukur. Para 6 viteve deri tani, që jam unë sot, ka ndryshim shumë marë. Edhe akoma është duke ecur në rikje, me Për shumë se kemi shumë shklaqër se ka filluar nga vinë edhe nga vendet të s'kemi pretenduar se do e kemi. Të vit kemi shumë rritje nga unë Gjermanë s'kam të për një borë, se du të parë parasisht larkësin që ka në topë, prapë kanë zjedhur gjënë më të bukur që të vinë këtu. Edhe kjo është arsia më mirë që unë, dhe që të vinë të jashtë të njështë të bukur, të vinë presë të presë një përskutin shumë madhe në. Me kjese ju erët nga Gostivari, qëfar ushqimesh gatuani? Gjerat të Gostivarit apo gjerat të Borçit? Tani, ne si basi kemi ato tona, dhe kanë gjerat tradicionale që i kemi bashkë me si Shqiptar, po edhe asaj pjesës tonë që gjerat që i gatuan në Andrej Kapsarani. Duke pas të rasirë se jemi në drejt vetë dhe ne i kemi mishra të ndje si basë, gjelat, po prapë ka nevoj, dhe më kanë erdhen përshu si 10 ditë e nuk da e shdo ditë peshkë. Do të ndrejë që do lukën, do mishin, do përvoje tradicionale të Shqiptarët me të vënejës, Do dhe një pizë italiane, do dhe në një focaccia, në një gjë, nga të gjitha. Me shumë dashuri që ka të vërë. Po, kur i kënë këtej, sepse besoj se sezoni është 2, 3, 4 muaj, ti e bën 4, kurse vjen nga vetën që hap sa më shpejt edhe mbyll sa më vonë të jetë mundur. Kur i kënë këtej, merresh me diçka, merresh prapë me një të gjë? Me të njëjtën gjë merrem edhe më të vërë. Do të thonë, sezonin dimbrore kemi ardhur, nga që kemi afër qendrën e skijimit. Do të thonë, kapim edhe Jelin edhe borën. Pra dy sezoni. Dy sezoni. Në dimër sezonin andej, sezonin dimëror të skis, në verë sezonin verëror në borsh. Këti i thonë biznes. Arvini mund të agjonit e restoran Gostivari, një nga restoranet që janë në borsh, direkt në qëndër në Lajnë Shka. Në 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 Kemi dhe vite më përpara, po 7 vjetë kemi që kemi 7 vjetë. Kena ndej shpi këtu. E bërë dhe shpi? Po. Po pëse në borsh? Gjithë kjo investim, gjithë të lekë, pëse në borsh? Po, borsh e pëse jo në borsh? Po që arës jo në borsh? Në përqen plazit gjithë. Kamalin. Ajrin. Në gjithë omalet bukë. Në tiranin, le rritë aty.
tani pensioniste, edhe munduam ta kalojmë këtu në Borsh. Gjithkohë, më të madhe të vitit, ne kalojmë në Borsh. Duke parë që infrastruktura është e keqe, ndaj do ju blet shtëpi në Borsh sepse ka që më lirë. Po kishin bërë rrugë do që më shtrej. Po, para sot vitit se tani edhe kanë filluar dhe janë mbritur. Apo thuaj të blejmë mirë, pastaj duhet të bëjnë investimet pasi blejmë gjërat. Pastaj, avash avash, avash avash. Një huaj që vjen, vetë se të rrinë plashë këtu gjithë ditën edhe të shtrihet në shezlon, çfarë duhet bëjnë në Borsh? Gjërat që s'duhet të humbas. Gjërat që duhet të humbas të shpisi njerë. Këto malet aq të mira, me ajër, të bukura, me këto lokale të mira, me ushqimin që është special, i freskët, gjithçka. Zogjërmetin, ne kemi zogjërmetin. Bëni vetë apo i bleni kua? Veto? Jo. Domate, për shemë, kastravecin, shpecin, pastaba. Një pacet vogël. Me një dispeca e të domate, sa përqefin tonë. Kemi dhe capullë aty. Sa përqefin tonë. Ma e vetë të ditë, me shqepi. Dhe gjitha andra të rinisë. Shumë agrume kemi. Limone, portokalla, mandarina, papun. Që mungon? Ne? Shëndetit, kemi shëndetit. Shëndetit e keni, që mungon? Asë... Sigur ka marrë për porosiu, kamarier, që mungon të asjelone? Jo, për kamarier shumë mirë, janë, na që të mirë këta dhe këta që ka marrë të lokalit të janë shumë që marrë të respektu. Ja, janë që në të mirë. Edhe si janë vjenë shumë pastër. Në zotë e bëfë marrë pjeqë. Shumë të edukuar në ratë të mbarë. Janë me zëmër të madhe. Këtu vetëm që kjo rruga, rruga e Borshit të përgjësiruar. Ne dhe përdori motorën e të dy. Nisë në gjithë të vëndet të qajtë njëri vetëm për rrugën, gjitha e kemi vetëm në cëtë rrugën. Êshtë për të marrë një dorë lashë, vërtetë, dhe hapa, qike. Vetë ato pronata, bëjnë. Kanë bërë, disa pronare kanë bërë, shturën e tjesë, ca me kalë drëmë, ca me lakë, ca me asfalt, ca me... Kemi porqës këna dalë dhe nga që në ka dalë. Jo, nisi janë dhe shturën. Asfalti, i ke parë budgetet që kanë shtetet, në përgjësit, gjitha shtetet për asfaltin, për një kilometr asfalt, të tazem 200.000 euro. Janë, në base edhe më shumë, janë shumë shtrinë, nuk është pak të ahetë se cili. Ashtu, ashtu. Se në fund të fundit... Jo, shteti duhet bërë do, se tani një borsh është. Ose duhet vetë të organizohemi si në mënyrat e vjetra, pra një herë e një ko, të është një s'ka shtetë, i vëtë cepin atje, dhe në vënd të paguajmë taksa njëmi familje me 1.000 euro minimumi në vit, i thonë 1 milion euro, me këto 1 milion euro e shtrojmë vetë rrugën brënda një viti dhe s'pesim gjithë ato vite. Por gjuna, gjithë ki plazhi. Por mos nuk duam ne të vëndit, mos nuk duam, mos nuk duam sepse jemi të vetmit që kemi rrugë të tillë, dhe nëse duam asfalt kamë çdo vend, por nëse duam vende alternative ku vemi, po s'vajtem borë ku do vesh asfalt. Ku do gjesh gropa? Normal do na marr malli për gropa, ku do vemi? Ja, për shembull, këtu është asfalt që kanë shtruar vet, kurse këtu direkt fillojnë gropa. Sa fillon këtu, bam, bie në grop. Nuk kanë hapur fix, këtu e kanë mbajtur si kantin, për shembull, kurse pak më tej, një gomar i cili qen në këmb, sa po ul, edhe ushtri dhe po bën xhiro, po kthehet rreth rrotull. Gjëra që ndodhin me këto urdhro. Një sekond, shikoj, ja. Po s'kishe parë ndonjëherë gomar që vjen vërdall edhe rrotullohet, e ke parë vetëm në Borsh. Urdhro hamer, edhe gomari pas hamerit. Nuk flasun, e shikoni vetë. Po fut në shpim. Këtu në mes të pyjeve të Borshit, në mes të ullinjve, është një fshat shumë i vogël, ka më shumë shtëpi se sa kaq, po vetëm një duket, dhe ky është Haliqi. Më lart akoma, direkt në cep të malit atje, përpara se të nisesh për në Sarand, është lagja e fundit, që është Vonja. Ja dhe rruga me pengesa, kanë hedhur ca balt atje, shpresoj se kanë hedhur për ta shtruar, po kuj dihet. Edhe kështu mund të kontrollosh trafikun këtu, një pjesë e shtron, një pjesë e lë pa shtruar, do s'do, do të manovrosh fiks në mes të këtyre pjesëve këtu. Vark në mes të fushës nuk kisha parë ndonjëherë, po anyway, kjo lagja këtu është qendra, edhe quhet Izvori. Edhe pak më lart atje është edhe Kalaja e Borshit. Ktu janë shkollat, spitali. Atje në fund është qeparoj, po atje nuk vemi ne. Është për tjeraj. E njëni atë djalin atje? Jul Musta. Ja dhe rruga e famshme me gropa. Dhe nuk është se ka gjitha ato gropa, nga që nuk është e shtruar. Kështu thonë se s'kanë qëton tjetër. Duan t'ja gjenë një gjenë negative e Borshit, edhe gjenë gropat. Po shumë mirë jemi në të vërtetë.
Jemi alternativ, nuk është se kemi gropa. Jemi thjesht alternativ. Jemi këtu me Julin, cilin e kemi patur dhe në disa emisione kur bëja në fundjavë me kamper në Shqipëri, udhëtime falas për rinin, sepse rinia duhet të udhëtoj falas dhe me qenë se kam kamperin tash të jap ca udhëtime. Edhe pastaj kishim të emisioni pas kenë ardhur disa episode dhe ka ardhur në Borsh, edhe punon këtu. Punoj si kamarier restoranti, merrem me menaxhimin e sallës, edhe përpiqemi të punojmë atë bëjmë një sezon sa më të mirë, një ketë vetë super të mrekullueshme, edhe një nga plazhet më të bukura që ka Shqipëria. Pa diskutim më të bukura që Syrim ka pa. Si funksionon zakonisht këtu në Borsh? Pra të marrin 2-3 muaj besoj edhe me kontratë të përkohshme? Pa. Punë sezonale si çdo vend ku ka det, funksionon që vje punon 3-4 muaj deri në kamisi i shtator që vje edhe punon me kod për mi kontrat për 3-4 muaj edhe pas të kajq mbyllet edhe këtë është ta batje ku jetaj më përpar. Zakonisht të paguajnë edhe për tjetjen edhe për shimit, po? Për shimit tjetja, ushimi 3 vakte, edhe një 2-3 orë plash, reatli. Ka vështirësi, po ka edhe të mirat e vira. Do me thënë ka berast. 3 orë plash, se më shumë që do t'i bësh, sa do bësh, do vetëm të nëzijesh i tërit, bësh pikizi. 3 orë plash, mëngjes, drek, dark, pjetje, falas gjitha këto, edhe lek në fund të muajt, për 4 muaj resht, edhe pastaj vetën Tiranë edhe bën që i fitën të prapë. Është një loj mënyre të cilën mund ta jetosh jetën. Pra punon këto 4 muaj dhe 8 muaj pastaj ja dedikon shkollës apo ja dedikon gjërave të tjera që ke në jetë. Por krahas kësaj edhe bakshisha, sidomos për i kamarier restoranti, bakshishet edhe gjithë to janë diçka ekstra dhe është koha më e bukur që mund punosh 3-4 muaj sa për një vit. Edhe kjo është e gjithë. Një karrierë shumë e bukur. Borshi ti ke rënë vërtet? Apo akoma? Akoma si kam rënë vetëm një a dy herë natën, gjiro për gjatë kohës që nuk isha hapur. Por që është... Natën që mos është gropat. Paga shumë kjo, por që në i kam rënë anës detit që mos kaloja me ka gropat. Duroj gjithë mirat, edhe rrëfë që naftove. Rrëfë që erdhët, edhe super kënaqësie të shofish, edhe të rrish një qënës super çuna si puna e Donaldit, Julit edhe Julit tjerë. Super djal punëtor. Vetëm punon. Unë jam i sigurt, vetë kur të mbaroj 4 muaj këtu atë vendin, prapë do punoj. Se unë thash mund të bësh shkollë, mund të bësh shef andaj, po vetëm në punë. Ditë natë. Bravo, bravo. Këtu tek kjo lagja me asfalt të bukur, jemi në ferm, jemi në zonën e fermës. Supozohet që kjo është lagja më e madhe, nuk është as lagja kryesore, as lagja më e bukur që jemi ne poshtë në shkallë. Sepse atje është i Xhori që është lagja kryesore që është qendra, por këtu është zona më e madhe sepse këtu është gjithashtu dhe zona industriale. Pra këtu kanë bërë disa fabrika, kanë bërë disa gjëra, këtu bëjnë ullinj, vaj ulliri, bëjnë tulla, bëjnë ku diun. Çfarë të duash ti i ke të gjitha këtu, edhe e ke direkt në mes të Borshit, paktën në mesin këtej, edhe je direkt poshtë pjesës Kalas. Atje është Kalaja për shkakun, është ajo atje. Që po të duash vete, ka një rrugë deri atje poshtë edhe mund t'i pësh me makinë. Nuk është se ka në një shumë madhe, sepse nuk është si ato kalat gjermane që janë të ndërtuara. Këtu janë tullat që kanë ngelur. Po ja mund të shikoni dhe flamurin shqiptar, që tregon që është kalaja jonë, se mos nga trojt njëri. Edhe këtu poshtë, vete me këmbë, një palë shkallë ka edhe mund vej kush të doj. Përshëndetje! Si është Borshi, si është jeta në Borsh? Po në përgjithësi njerëzit jetojnë mirë, presin sezonin e tani turizmit. Në përgjithësi të kënaqur janë me kështu. Me turizmin merreni dhoma keni? Po, kemi edhe dhoma. Po si mund t'i menaxhoni dhe dhoma dhe lopët, që shikojmë na ikën andaj. E shiko, ne i mamë, kupton se për evone ekonomike i mamë edhe lopët, edhe dhomat i lëshojmë beharit, djem diçka. Ç'do bësh në dimër thoj? E për momentin këto, kupton, dimër pritën e ullirit kuptohet. Me këto, kjo sezon. E ka fshat. Edhe lopën, njërzit të navin nga gjithë anët e botës, i presim të vinë këtu. I prisni? I presim. Si mirë presim borqotët? Se andej di unë nga veri u gatuajnë, u bëjnë gjëra, ku di unë pachet që bëjnë. Shumë kemi dhe neve këtu. Ti, Juli, ne kemi gjithmonë këta, ta që vinë të kune dhe i presim mirë. Kemi kryuar dhe miksit, vajse me ta. E kryesisht nga zonë e veri u të vinë të kune. Dimoj, kuptojt, korri gushtë, sa to janë. Shtëpin ku e keni?
Shtëpinë e kam tek Vila Florica mbi vete, kam një dikace. Çik më duti, ande. Po. Bukur. Tani, të të japëm një dikace në Tiranë, të na japësh këtë, për shembull. E lëshon? E lë borxhin të vesh të rish Tiranë? Absolutisht jo. Absolutisht. Jo Tiranë, po. E di pse se lëshoj. Se këto kuçe që kam kryer se më kanë pjetur shumë. Me ujë të pishëm e të gjitha kemi. Nuk vetë të rrimë me oraru e me gjë. Mosha jonë, e, si jemi, me kuqët jam, kam 50 vjetë në borsh. Të njepë, se fatili njepë, e? E, kushe. Faleminderit shumë, shëndet. Si djali ri, ikën shi, ikën lopët edhe unis me vrapë me shapka. A, të kishin fuqin të ndë, more. I ri jam, thot. Këtu ndodhet një rrugë e vjetër akoma e pastruar që të qonë në Qorraj, në Kuqe dhe në Vlorë nga kjo ana këte. Edhe djathas ndodhen të shumtit. Që janë gjithmonë atë rrugës tu për të na kujtuar që në këtë botë jemi thjesht për një xhiro edhe s'duhet as ta marrim seriozisht, sepse as jeta vetë s'na merr seriozisht. Duke parë targën atje që nga Çekia kanë ardhur që të na vizitojnë. Ajo aty është shkolla e borçit, ku kam bërë 8 vjet klas. Pak më poshtë është spitali edhe ka edhe ca gjëra të tjera këtu. Humbasin në mes të pembe. Këtu jemi në lagjen e Izorit, në qendër të borçit, që është fix, do të thotë supozohet nuk është qendra gjeografike, por është qendra e vërtet me spitalet, me shkollën, me njërën me tjetrën që ka të gjitha. Qendra e borçit ka qenë njëherë iko me 3 ullinj këtu, të cilët i kanë prerë për ta bërë parkim, por ka qenë 3 ullinj të cilin prisin nga njëherë kur ikim me autobus, kur ikim me këmbë, por kur ikim me autobus, prisnim autobusin këtu, të kalonte edhe të na merrte nga shkolla për të takuar poshtë në shkallë që me këmbë është 1 orë thas, po të ecësh në këmbë. Diku këtu ka qenë një çezë më e madhe edhe e njohur, po tani e kanë prishur për të bërë ca shkallë për të ikur më të lart. Boha që ndodhi, desh na vrau makina. Kameramanin e vrau dhe qik. Edhe thonë që po të pish uj në borsh, nuk ikën më ngele shtu, po kjo desh në ngele këto papir uj pare. Tu kemi një nga kushërin të mi të dytë, se kemi mbushë me kushërin të dytë, për shëndetje. Tani, unë ba mënd, qazu qik, unë ba mënd, që ti s'ke që në borsh, ke ikur. Se u këtheve? Që në 2002. Se u këtheve? Borshi këta më bukurit se borshi. Apo ke artë për dy ditë edhe të gjitha këtë? Ka më bukurit se borshi apo jo? Këtë e për bukurit e borshi. Ka më bukurit se borshi. Që kjo falë sotit dhe në sotit investimet janë bërë. Këtë gjatë më raja, ka arritje nga Tirana arrit për 3 ore gjysëm. Ka zhvillim shumë të matë, qoftë edhe në turizm, në Loma plazhi, në investim, do më dhe në shgoqa, investuar goqa, se pak në 4 vitet apo 5 vitet e fundit. Qoftë në restorante, qoftë në hoteleri dhe ka arrit, mendoj se do të ketë ka arrit goqa lartë edhe do të arrit akoma më shumë me investimin që kam parë poshtë në brekë qytetit. Ka që fjallë të mira, nuk i kam dëgjuar që poshtë të pjesët poshtë, nga që më base këta kanë rrugën nëse kështë. Unë kam pjesën time, unë do të sjell pjesën time nga Gjermania. Për shëndetje. Unë, Roani dhe tjera të sjellin nga da turistët e vetë, hapin agjensi dhe të sjellin nga Gjermania. E mbushëm e gushërin këtë, e mbushëm. Ku të beshë gjithë një të huaj? Rofu. Sukcese të arrojmë Julo. Faleminderit. Edhe pas. Këta janë dëshmorët e borshit të rënë për kombin në luftën e dytë botërore me në kryet të tyre Qazim Palin. Njëherë një kohë në kohët e vjetra ka qenë një lokal nga i cili buron të uj edhe ka qenë qëndra e borshit, ku kalojnë nga borshit të doshin gjithmonë që shikoni lokalin dhe është këpja sa ku, pivën një këtë. Edhe tani, këtë ujnë e bukur të borshit për të pirja kanë vendosur ja këtu në një cep në atë makinës, të vishë edhe të pish ujnë këtu në borsh tanë, edhe kush pi ujnë nga borshi, ngelet këtu. Nuk e din që kësë është një mirë në botë, por e kanë testuar edhe pihet edhe është i mirë, edhe dhe është i mirë, dhe është dhe falas, me këto dhja jemi rregull. Ja, një rubinet e thyrë, atë jasë më të ndullësh. Ujnë më të mirë në botë. Është borshi vendi që kam lindur unë dhe vendi që bën vajin e ullirit më të mirë në gjithë Shqipërinë. Këto ishin pjesët më të bukura, më të shpejta, më të thjeshta që mund të nxirrja, por për më shumë do duhet vish dhe ta vizitosh vetë. Unë nuk po të bëj reklam, them hajde vizitoje apo mos e vizito, apo ik këtu ik atje ti ku të duash,
Vende ka plot, plazhe ka plot, po si borshi nuk ka plot. Erdhëm te kalaja e Borshit, këtu ku pranë Koshit, na thon disa informacione. Vend banimi fortifikuar i shekullit 4 para Krishtit, 2400 vjet. Kala e duhet të bëj sa shkallë dhe vesh atje. Duhet të jesh sportiv, sportiv. Po të kalitësh dhe mendjen. Pra të vesh dhe në vende të vjetra, si për shembull si te kjo kalaja që kemi ne, po dhe të ecësh, të hipësh maleve njërën tjetrën, apo të hipësh kalave siç kemi këtu ne. Po sugjeroj. Pirje nuk ka, do më thëmë, pirje me para. Pirje atë falas, edhe është kjo pjesa këtu. Tani, normali që të babanush me ndaj ka gjelbërim, por mund të qikosh akoma topat e vjetër. Shikoje këtu një shpend i cili ka dalë këtu edhe thjesht po rri, po luan me erën. Ka dalë këtu edhe bën një lloj surfing, siç bën njerëzit surfing pak a shumë. Ka dalë këtu sipër edhe vetëm rri atje. Shiko, ka gjetur një rrymë ere, të cilën po i bie kundra. Çfarë është kjo? Është një shqiponj? Këtu jemi te një nga pamjet më të bukura që mund të shikosh në gjithë jugun, se sidoqoftë, edhe më e bukura mos të jetë kur je lart. Çdo gjë duket e bukur. Ke gjelbërimin, ke blun, ke edhe të bardha atje lart është një lloj si flamur i Gabonit. Edhe nga kjo ana këtu, mbas se këtu vinin topat e tjerë, edhe gjuanin armikun, se kur je këtu lart është më thjesht të gjuash armikun më poshtë. Vinin të gjithë ata Osman nga poshtë dhe këta gjuanin në gur. Është ajo shprehje i thonë me një gur vret dy njerëz. Po ti kesh më të poshtë normale, mund t'i vrasësh dy se vjen ai, edhe kesh shumë të lehtë, nuk është se vërtet vriteshin vetëm me gur, po tani këto kishin edhe vetëm duke ja hedhur mund ta vrasësh tjetrin. Bum. Iku Osmani thotë, "Ç'më duhet mua të merrem me këta?" "Ç'më duhet merrem me barçotin edhe të lënë rehat në fund fundit?" Edhe ikin vetëm menaxhojnë atje poshtë, e pas 500 vjetësh që i mundim ne, i rrahim ne, fitojnë pavarësinë e Shqipërisë. Sepse ndaj, normale ndaj e majtëm dhe gjuhën shqiptare edhe të gjitha këto, nga që ne kishim male dhe mund të rrinim në majt maleve dhe ishte më e vështirë për çdo lloj armiku që ta mbante. Atje keni një xhami në cep. Edhe vazhdojmë me muret e brendshëm dhe të jashtëm të rënojave të kalas së Borshit. Dhe këtu nga cepi kalas mund të shikosh edhe perëndimin që për koincidencë të plot tonën po ndodh tani. Do më po ndodh thu se na ndetit s'ka mal, kështu që do të pak më mbrapa. Këtu jemi në lagjen Vonja, lagjen e parë në që se vjen nga ana e Sarandës. Këtu për shumë është një vënd që zakonisht rrinë edhe shesin gjëra, shesin vaj, shesin perime, fruta që i bëjnë këtu të vëndit, janë gjitha bio. Më bëmë për shtypje në njerë që vinë njerës nga Tirana, kalojnë me makinë, këtu e këpëton, nuk i kinë shumë se një kilometrë në ditë, thonë, mos nuk është bio, thonë, si kur kemi marrë në perime nga Dubai edhe kemi sjellur këtu. Ka dhe ujë, për shumë këtu ujë në kalën falas, e kene ati në anë të rrugës, edhe mund të vinë turistët edhe të pinë. Aja të rrimë për qefin e tyre, të kalojnë, bëjnë një gjiro, në fakt më shumë është si vënd transite se do kalosh të e normalisht. Por kusht të dojë vjen a një gjë për një gjë, kanë dhe dhoma me qera, po zakonisht turisti i sotë mrinor,
ka qef të të rri atje në plazh, nuk duan të vinë këtu. Janë të pakët ata që duan të vinë këtu, mbas e ti bjen me makinë deri poshtë, televizin të rrin për tajrin e pastër. Në të vërtetë ajri është më bukur këtu, kam shumë oksigjen. Edhe është më mirë këtu në mal. Është pakas më ftohtë, sidomos në verë, duket ajo pjesa kur poshtë është 35 gradë këtu lart është 30 gradë. Ky është tani e kam kushëri, siç kemi gjithë borxhin kushëri, po këtë e kam kushëri të parë. Studion në Tiranë. Tirani? Po, në Tiranë. Është Tiranë dhe vjen në verë këtu në borxh. Si është borxhi krahasim me Tiranën, ti që ke parë dy anët? Po tani varet se pse vjen borxh. Borxhi me njerëz të shumë këtu shkëti, s'ka kam njerëz. Po pas gjatë verës sezoni, tamam që fillon sezoni, ka njerëz. Tani shtym kohën, në treg nojnë gjë, shesim gjë aktivitetet. Tregu si ky? Ja, si ky. Po ky është i rënuar, i shkretuar, ne kemi tamam. Mirë, po tani ti e ke mbyllur edhe unë nuk e kapja dot bukur, kështu që do kapim këtë të rënuarin që kur të nxjerrim tënin dalë super reklam ti atë. Po. Yeah baby, leket për Dubai direkt. Turista keni? Në çik tani? Ja nga pak, lëviz, çosh lëviz. Nga vin zakonisht. Po, s'kam filluar goxha spanjoll, francez, anglis. Ka dhe në hjena nga italianët, të rubin. Po në shqiptar, ka? Ka pat kone festa. Qa nazesh bëjnë shqiptarët zakonisht, kur vinë borsh? Që se bëjnë t'uaj? Shqiptarët janë nazën më dojnë, duan atë, duan këtë, duan dhe qim të lirë, duan e kushtet larta. Vajrë, në sa baguan dhe të marrë dhe kushtet një këmerë. Po mendimin tim, shqiptarët kërkojnë më shumë se që japin. Kurse këtu për shumë nuk kemi shumë gjëra, japim pak edhe... Tani, për një gjë që e zëm se kushton kaq një sasi gjëje, këtë kërkojnë dhe fishin e kësaj me të një të qëmë. Të do hotel me pesuje me 20.000 lek. E në kokë. Me, s'kemi gjëra të tjetë. Pa tjetë. Qa bën njeri u këtu në dimër, që në njerë dimër të rrish? Kam qënë në vujë digjit më në kohë me festave, kam qënë e më përpara këtu, para disa kohësh para se të vejnë tira. Me qa mund me rësër ditën tu? Varet, po ke në një punë kësu si që ka i dyqani Andrej, edhe ndoshta mund të bësh një gjë, ose në stilë të rrish në trek këtu. Po ka, pa gjithë e shtu, nuk ka një në fund të në dimër, nësa në verë, pasa në shonë gjithë të tu. Kështu që zakonisht njerëzit në dimër, zjedhin të vinë në Tiranë. Po, në Tiranë. Hajde për para në Tiranë. Po së më njohë e se të njohë më në. Njohë kur e... Shbën, si vete, si të kam. Si e di? Shbën, për ku je? Jo, s'ka që tha se mos do dili. Jo, ne avi apim që këte posa në dialitë. Në ati mora në që këto, ja, se erdi vetë. Një shpi. Meri këto ti. Ja, se erdi vetë, o erdi vetë. Meri, meri, shpi. Lej, o plakë, po lej ati tani. Hajde në që i lej. Meri, hajde meri. Hajde meri këto, lej lana. Lej se pas taj sur kërgojmë tani një mërë. Edhe prap, edhe pas 4 vjetës që gjirova e njëherë një kome nënë, prap me lakra po e gjej. Me sa duke të pëlqenjë lakra të nga zona. Që janë këto? Majdanos? Majdanos. Tu ka majdanos për tërë, jo pizza e salata, po për të mushër vëndin e tërë. Ajde mërë berë ti mos për to, gogja djallë. O. Ja këtu është vëndi zakonisht që ani shetë në atë rrugës, fiq, domate, vaj, qa ka tjetër? Raki, shere, bel, qajra, gjyrat ndryshme ato tradicionale të rgjithë. Ka gjitha gjyrat, edhe këtu mrapa ka shpinë e ti. Futemi, bëjmë një gjyra po ashtu? Po futemi, hajde. Futemi një gjyra pa reklam, pa gjithë, thjesht ta shikoni si është një shtëpi normale. Gjitha shtëpitë në borxh janë gati një lloj. Kudo që të veshësh, pothuajse një lloj. Një krevat dobjo kanë, gjitha dy krevate tek për familje, për familjar, kanë dhe kuzhinë gjithmonë që të gatuajnë njerëzit që mos të harxojnë, se në çdo vend të jugut do harxosh lek. Kështu që thjesht po të vesh këtu, shikosh një si gjithë vendet e tjera. Te e shpamja për shumë? Te e shpamja, kresoria, pa si bje. Kjo është mund të vesh këtu, vëndi për gjithë për gjithë, edhe shikon pamjën e një pjesë të borqit. Tani nuk është e tëra, po të tërën se ka hejshin. Tani borqit 7 km, 4 e gjysëm ka këtu sajtë bje. Sa ka kalaja ke edhe këtu, kjo është pamja gjithë. Tu vjen për pushime edhe tua, po të marrë sot një dhe me kjera, sa bëm paka shumë. Po varët në ditën që kërkon, sot në qesh orë, po dhe 30.000 lek shi shqiptare. 30.000 lek, merë dhomen, rri, këtu, je për qefin tëtë. Kaqës, ta shojmë dhomen? Po, po, tjesë. Kjo për shumë është dhomen, një lojsh dhe ajo dhe kjo. Ka një kuzhin, sepse dhomat në borsh kanë kuzhin, nga që vërtet është shtrënjë, po të hash jashtë ditë për ditë, sidomos për familjet shqiptare. Ndaj familjet shqiptare zakonisht e preferojnë borshin, që në mënyrë tradicionale, sepse vjen këtu edhe gatuan dhe qka hapër vetëm tënë, si shdo haje Tiranë dhe nuk hargjon asë një lekë në shumë se sa do hargjoje. Fundi ka njerë se vinë dhe me ushqime që nga Tirana me qarqaf një rëndjet e pavarësisje. Mos e kemi dhe gjatë e bache se nuk është një brojë në asë më të nga Tiranë.
Tualeti moderna ti edhe i madh, futen 4 veta po t'bun, ka dhe ca butonat, që taj butonat? Aj butoni është bërë me teknologi. Bërë me teknologi. Këtu ke një krevat dopio, si që thash ja. Ja, marinari, 4 persona. Ke... Peshir, gjitha, peshirët, nuk ka nevojtë minimet. Personat atje, ke televizorin atje, ke dolap deri lart po t'bun, është kondicionerin kjo fse është vapa, po kjo fse është... Internet, falas, gjitha. Kani përshumë është pak freskët. Uj ngrot, uj pishëm. Edhe këtu ke edhe balkonin tënd privat personal, në qofse nuk do të rrish... Qofse nuk do të rrish me ata personat atje, po do të rrish në vëndin tënd për qepi tënd. Ka gjësht, as shumë e ndërrikuar, as shumë e thjesht, ka gjësht e gjitha. Edhe kemi edhe grillin posht, në qofse do të shikojmë. Ka edhe në grill në gjë posht, ka edhe bachen këtu për para. Mund vesh, mletës në gjë, thash në gjë. Ka disa vende për agroturizëm, si për shumë këj këtu, që e kanë mbushur me lule me gjëra, dhe ka digati nuk duke ta shtëpia, është fiks në mes të pemve. Nga ana tjetër, po e shiojnë përsëri perëndimin këtej, edhe jam i sigur që ata që janë andetit po e shiojnë gjithashtu. Kjo që një shtëpi normale që mund të gjeni dhe në borsh, ka gjëra ka zakonisht, kushdo në përgjithësi gjeni dhe në internet, po i gjeni dhe me telefonat, apo më shumë i gjeni duke ardhur gjithë njerëzit tu, vinë, pyesin kush ka dhomë dhe i gjeni. Është çik vështirë për në gusht, pra duhet i bësh me telefonata me internet, po për ndryshe i gjeni dhe nga këtu. Kjo është e gjitha. Kur vjen darka në lagjen e shkallës, nuk është se ka dhe aq shumë lëvizje, shumë pak njerëz, shumë pak çadra. Ke detin këtu që mund ta dëgjosh e të ulesh për qefin tënd. Këtu në borsh gjetëm dhe DJ Nojanin, një nga DJ-t më të njohur në gjithë Shqipërinë. Ej. Çdo nga jugu ti. Tashi thash çfarë do bëjmë, çfarë do bëjmë, edhe thjesht bëjmë një xhiro këtë nga jugu, pse jo? Edhe do punoj. Of course. Çfarë muzikë rekomandohet këtë behar? Nga rrymat. Zakonisht rrymat më të mira janë Afro House, që janë bomba fare për njuk, sidomos për juk se e pëlqejnë gjithë, domethënë. Kështu që Afro House për këtë vit. Borshi si të duk? Lezetshëm, më pëlqen se është pak si bosh, por bosh, you know. Por ideja që më pëlqen sepse përgjithsa nuk kam vendor akoma, ka 10 vjet, është gjë shumë e mirë. Kështu që super fare, spektakël. Kalofsh sa më bukur. E, rrofsh edhe juve, ju po. Mbushur plazhin, mbushur.